nëse këtë intervjus dhëtë ashojnë katetët e, e, e akademive ushtarake në Kosovë, për edhe ushtarët e ushtërisë Kosovës, cile ishte këshila që ti si luftëtari u që kësë, si njeri që ke sakrifikuar shumë për luftën edhe për Kosovën, edhe për për të parë Kosovën të lirë dhe për lirin e, e teritorit Kosovës, do të jepje sot ushtarëve të Kosovës dhe katetëve të akademive ushtarake të Kosovës? Ta duam Kosovën, jo vetëm ata, për po ta duam të gjithë ne, po edhe kadetve të Shqipërisë të njëjtë do t'ju flisja, nuk duha t'i ndaj. Të gjithë kadetve Shqiptarë që pregatitin për t'i shërbjua dhe u tonë, kombe tonë, ta duam ma dhe si sy të balet, ashtu si nuk lejojmë një qërpik të na futet në sy, sepse nuk e durojmë do të, ashtu nuk do të durojmë as një loj uh, manovrimi apo shkelja ose neglijximi që mund të na kërkoj dikush prej tendenza ose për mos kujdesit të ti në krasim e shërbimin dhe atë është atë dheu është mëj shendi që egziston në jetën tonë, sepse kemi parë, nuk nga kanë dimuar asë objektet fetare në luftë, nuk nga kanë dimuar asë pasuria, milionëshe, asë i gjithë të përveç bashkimi dhe përkushtimi nda i detyrave tona për të dalë zotë atë dhe për të mbrojtër popullin tonë.